Ekipi vllaznis në futboll për femra është nisur drejt Slovenisë ku do të marrë pjesë në Kupat e Evropës. 24 futbollistët kuqeblu së bashku me stafin drejtues dhe presidentin Matia do të qëndrojnë për disa ditë në këtë vend dhe përballja e parë do të jetë me 23 gusht. Për trajnerin Nikolin Leka dhe kapitenin Uendi Muja, shorti është shumë i fortë, por vllaznia do të jap maksimumin. Mas 2 muaj përgatitje bajagit mira, domethënë, ekipi është kompletu me gjitha dhe sot nisi na shpresojmë rezultatet pozitive. Shorti është shumë i vështirë, jo pak i vështirë, por besojmë që do të bëjmë më të mirën e mundshme. Tani shpresojmë për një paraqitje sa më të mirë atje, kundrejt dyre skuadrave ka që të mirë, kështu që besoj që do jemi mirë. Ndeshja e parë për vajzat kuqeblu do të jetë mbrëmjen e 23 gushtit në orën 23:30 përballë kampionës së Slovenisë, skuadrës së Promurjes. Dy ditë më pas, Shorti ka rezervuar një 90 minuta shumë të vështirë me Zyrihun, kampionin e fuqisë Zvicrës, dhe në 28 gusht në orën 16:30, kuqeblut do të luajnë me Slovan Bratislavën.